Qytetarët e Elbasanit vazhdojnë të përballen me pasigurinë në produktet ushqimore të cilat konsumojnë. Tregtimi I tyre në trotuare vazhdon të jetë prezent ndërsa autoritetet përgjegjëse për evitimin e këtij fenomeni duket se janë të pafuqishëm për t'i thënë stop kësaj situate, e cila me shumë gjatësa edhe me rritjen e temperaturave do të shënojë problem në shëndetin e qytetarëve. Në këto kushte as pak të përshtatshme, konsumatorët janë të detyruar të blejnë produktet e nevojshme, duke u bërë pjesë e rrezikut që ato mund të japin. Si u duket tregtimi I bylmetit në trotuare? Mirë, këtu për jashtë nuk është aq mirë. Se mikrope, plurat. Tani duhet si këto të tjerët janë. Tani njerëzit edhe I blejnë se shikojnë çmimet më lirë dhe I marrin. Tani si për shembull, unë nuk e marr për shembull, të tjerët e marrin se s'kan lekë. Si të duket tregtimi I bylmetit në trotuar? Trotuar është keq. Keq. Për dhe. Me tëm. Ne nuk blejmë këtu fare bylmet. Marrëm kështu parime gjëra. Sa I sigurt jeni ju që mund të bleni aty? Hiç fare I sigurt, po na keqja do blejmë, se s'kemi të ku blejmë nga tjetër. Por si për ironi të fatit, konsumatorët në Elbasan ndeshen me pasiguri edhe në subjekte tregtare, ku natyrisht servilja e produkteve kryhet në të tjera ambiente dhe kushte, por shumë prej tyre u ka mbaruar afati I skadencës. Të bleni një produkt të skaduar? Pse jo? Po. Ky ishte vetëm një vëzhgim I thjesht nga ana jonë në këtë qytet I cili shënon probleme të pafundme në këtë drejtim, ku kamera vazhdon të denoncojë raste të tilla, për të cilat AKU, që është edhe institucioni direkt përgjegjës, deri më sot ka heshtur.